këto janë të vetmet pyje që kemi. Këta janë të vetmit lumenj. Ne po shfrytëzojmë të vetmen tokë. Dhe ky është i vetmi atdhe i yni. Apo e shkatrojmë atë në emër të zhvillimit? Elementi i pestë, një seri dokumentarësh investigativ për natyrën, për Shqipërinë. Prej 7 dhjetorit në elementi i pestë.al.